Duke filluar nga dita njëjtë, filiali postës Shkodër nisë shpërndarjen e parave të rimbursimit të librave shkollor. Ministria e Arsimit dhe Sportit e ka lëvruar fondin përkatës për kategori që e përfitojnë rimbursimin, të cilat janë. Janë, si mas edhe ndryshimeve të fundit që janë bënë ndëzim, janë kategori që fillojnë me fëmijët që vinë nga familje që tetojnë mendime ekonomike, fëmijë që kanë në familje në përbërjen e tyre persona me smundje paraplegjik, me aftësi të kufizueme ose aftësi ndryshe, janë fëmijët e disa kategori tjera që janë kategori rom, egjiptian, janë fëmijët e policëve të detyrë, fëmijë që janë të smurë me smundje të rënda, fëmijë, pra janë disa kategori të cilat përfitojnë dhe në bazë të ty ky numër nxjerr të respektu kondicionet e këtij udhëzimi. Pra, ku janë përfshirë gjitha këto kategori? Në Bashkin Shkodër dhe Vaudej, sipas së drejtorisë rajonale arsimore Shkodër, janë 4572 nxënës të shkollave, të cilëve u rimborsohen plotësisht librat shkollor dhe afati për tërheqjen e parave pranë zyrave të postës është deri me datën 30 mars. Janë rreth 4572 fëmijë në dy bashki, të cilët do përfitojnë nga procesi i rimborsimit të librit. Afati fundit për tërheqjen e këtij rimborsimi data 30 mars 2017 në bazë të udhëzimit, afat në cilin mbyllet edhe si proces. Dhe pastaj kanë veprime të tjera. Dokumenti bazë që duhet paraqesin prindërit tek sportelet është karta e identitetit. Dokumenti kryesor është karta identifikimi, karta e identitetit ose një pasaportë biometrike e vlefshme në bazë të cilës identifikohet personi. Këtë në bazë paraqitjes së këtij dokumentit posta kryen mendoj veprimet, pastaj kryen veprimet përkatëse me personin, në varësi të dokumentacionit që kena çuar nëse detyrë arsimore. Ky është pak një dokument i kryesor që duhet me pas prindi moment. Sipas marrëveshjes së postës me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, paratë rimbursimet do të tërhiqen në të gjitha filialet e shërbimit postar dhe në njësitë administrative dhe jo vetëm në qytet.